Një incident i dhunshëm u shënua me zitën e kësaj të hënë në rreth rrotullimin e Nartës në hyrje të qytetit Vlorës gjatë një aksioni për lirimin e hapësirave publike. Rreth orës 12 punonjës të Inspektoriatit të Mbrojtjes së Territorit dhe Policisë Bashkiake të Vlorës gjatë një aksionit përbashkët janë përfshirë në konflikt me disa shtetas, të cilët kanë kundërshtuar ndërhyrjen e autoriteteve. Situata u agravua në dhunë fizike, ku punonjësit janë sulmuar për të mos lejuar lirimin e hapësirave publike. Në afërsi të vend ngjarjes së konfliktit ndodheshin dy punonjës i qarkullimit rrugor, të cilët ndërhyen menjëherë për të shuar konfliktin. Gjatë ndërhyrjes ata janë goditur fizikisht nga 3 shtetas. Për të parandaluar për shkallëzimin e situatës, njëri prej efektivëve ka përdorur armën e shërbimit duke qelluar në ajër pa shkaktuar lëndime. Si pasojë e goditjeve, 2 punonjës policie u transportuan në Spitalin Rajonal të Vlorës, ku ndodhen tashmë jashtë rrezikut për jetën. Në ambientet e spitalit më rriti menjëherë edhe drejtuesi i Policisë së Vlorës për të ndjekur nga afër gjendjen shëndetësore të efektivëve të lënduar. Nga verifikimet paraprake, mësohet se një prej personave të ndaluar, Drisilt Irfan Dalipaj, është punonjës i Policisë Bashkiake. Ndërkohë Blu Televizion ka mundur të siguroj po ashtu edhe pamjet nga kamerat e sigurisë, ku dallohet qartë momenti përplasjes fizike mes palëve. Në vend ngjarje është ngritur menjëherë grupi jetimor, me përfaqësues të OPQ-së së prokurorisë dhe AMP-s, të cilët po vijojnë veprimet për zbardhjen e plotë rrethanave të ngjarjes. Policia ndërkohë ka shoqëruar menjëherë në komisariat personat e përfshirë në konflikt, ndërsa është kryer edhe ndalimi përkohshëm policor i shtetasve Drisilt Irfan Dalipaj, 27 vjeç, Irfan Nasho Dalipaj, 58 vjeç, si dhe Ilfabio Irfan Dalipaj, 23 vjeç, të 3 banues në lagjen 24 maj në Vlorë.